Ta janë të porositur në një kompani në Francë, të cilët në atë kompani zakonisht porosit bëhen vetëm për shtëpi mbretërore dhe pak hotele që janë shumë luksoze nëpër botë. Jena në katë 6, jena të shku me vizitu dhomën. Presidential Suite. Suite, njërën prej suiteve më të mëdha në. Emocionet kom. Kështu që po na ndalin ka herë senzorat. Po, një detaj tjetër, ti po thu që Swisi ofron detaje, edhe unë i këqyj detajet. Për qatë punë jam ardhë. Është edhe tepihi, pisha tepija të veçanta që rrallë herë i shoh dikun tjetër, mos me thonë kurrë. Po, këta janë të porositur në një kompani në Francë, të cilët në atë kompani zakonisht porosit bëhen vetëm për shtëpi mbretërore dhe pak hotele që janë shumë luksoze nëpër botë. Okej, do më thonë për sta e bën të veçantë edhe tepihin edhe pamjet. Kështu që hajde po ina kena hi brenda, kështu që tash parës të pyeta për çmim në fund. Tash këtë po të pyes në fillim, para që mi hi. 2300 euro. Nata. Po. Ku përfshihen? Krejt. Po ja, tash i këshyr. Çdo gjë që është brenda. Edhe në fund e shikojnë edhe vetë shikuesit se pse është ai çmim. Në anën teme të majtë si po fillojna me një tualet. Okej, edhe ka po thu me shkua, po shkojna drejt apo shkojna Po, në mund djathtë? të më shku drejt. Hajde të shkojna në anën drejt. Edhe këtu e kemi. Hajde, çka kemi? Dhoma e ndenjës. Kjo është, po, dhoma e ndenjës, pastaj është edhe një dhomë e ndenjës në anën tjetër, sepse suita ka mundësi të shitjes në tri mënyra, vetëm një në dhomë, në dhomë me sallon edhe vetëm ndahen dy salonët nga një dhomë. Okej, do më thonë varet prej preferencës të klientëve. Ndaj është Ha, ja, po shojmë, ja, po shojmë, po shojmë ta. Okej, po shojmë dyjat, po bojna një farë krahasimi që i pamjet. Kamerman siguron atë pamjet Ignaci mësyt, Plus gjitha hapësira është në dritare. Po, do më thonë mundesh me pa Prishtinën komplet. Detajet e bukur, po duket e mbretërore. Kështu që këtu janë dy dhomat e ndajtmes, edhe sendet që më pëlqejnë mu ma shumë janë këto që s'ni gjanë shumë në për hotele tjera. S'ni isha shpesh. Është sa garderoba. Okej, garderoba. Në se cilën dhomë po e ofroj. Po. Pastaj janë saunat, jacuzzi. Krejt përfshime me këtë Po, dhomë. Ja tek dhoma e gjumit, që së shpodoket me dy pamje kena, nga jashtë me pa Prishtinën e bukur, televizionin këto edhe detaje që na tha Egzona që meti mund kry, tre jasteka. Pesë yje. Kështu që hajde tash tek garderoba, qëre garderoba për mundru, pallat po doket. Unë e kom lexu Shakespeare-in shumë, kështu që qështu e kisha imagjinu kohën e Shakespeare-it. Këto e kena kush ka pare shumë milion këto, edhe kena suite-ën, edhe këto e kena banjën, saunën, jacuzzin, e gjithë shka tjetër. Apo thu me edhe dhez? Kamerman jo njëra. Haten nga afër, ku njerëz mujnë me shiju, edhe në këtë dhomë përfshihet krejt këto detaje të bukura. Po ashtu edhe të shkojna, që, së do të detajet janë. Këto e kena në anën teme të majtë edhe një banjo. Këto e kena një tush, edhe këtu është sauna për me shiu të nxehtin. Kështu që, për mendim temin, shumë ja vlen me pagu këtë çmim, me arë me shiu detajet, veç me najtë të shiu.